Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Do të mrekulloheni më atë se çfarë do t'i ndodhë shëndetit tuaj nëse konsumoni vaj chia. Disa prej jush tashmë mund të dini që fara chia janë një ushqim super i shëndetshëm. Shkenca është mbreslënëse. Fara chia janë të famshme për përmbajtjen e tyre omega 3. Megjithato ofrojnë më shumë se kaq. Ato janë të pasur me antioksidantë dhe ndihmojnë në mbështetjen e sistemit tuaj kardiovaskular. Është interesante që vaji i pastër chia, i cili ka një shije të këndshme, tani përdoren më shpesh në ushqime dhe në pije dhe në shtojca dietike. Fara chia dhe vaji chia janë burime të pasur të omegës 3, që gjenden në natyrë, në të paktën 60% të acidit omega 3 alfa-linolenik. Një acid yndyror i pangopur, e cila konsumatorët mund ta kërkojnë në pjesët të dietës së shëndetshme. Ky nuk është i njëjti yndyr, omega 3 që gjendet te peshqi. Alfa-linolenik është një omega 3 me bazë bimore. Alfa-linolenik është i vetmi omega 3 që konsiderohet biologjikisht një acid yndyror thelbësor, sepse trupi nuk mund ta bëjë vetë. Ju duhet ta merrni atë nga dieta juaj. Fara chia përmbajnë natyrisht antioksidante, përfshirë tokoferole dhe fitosterole, të cila ndihmojnë në mbrojtjen e yndyrës në fara nga mosëndritja. Jo dikur ishte një nga pretendimet e tyre në famën e vajit mbi farat, të cilat kishin shumë pak nga këta antioksidante. Ekzistojnë gjithashtu prova që vaji chia mbështet sistemin imunitar, është antiinflamator, promovon shëndetin kardiovaskular, është neuroproduktiv në promovimin e lëkurës, flokëve, thonjve të shëndetshëm. ALA ose acidi linoleik në vajin e chia, gjithashtu rrit acidin yndyror omega 3, EPA dhe DHA te gratë shtatzana dhe ato që japin fëmijës gji. Fara chia janë super ushqimet për të cilat të gjithë flasin. Këtë farë shëruese shumica e definon si farë magjike. Ushqimi cili bën mrekullinë brenda trupit tonë. Në vijim do zbulojmë se ku është sekreti. Çfarë është fara chia? Besoj se shumë prej jush nuk kanë dëgjuar për këtë farë. Dhe pse ka ekzistuar prej mijëra vitesh, Azteket e parë përdornin farën chia si ushqim bazë, që e kishin përdorur si pjesë ritualeve fetare, por edhe për qëllime mjekësore. Por cilat janë përfitimet kryesore të farave chia? Chia është një bimë pasur me acide yndyrore omega 3, proteina dhe fibra, dhe gjithashtu përmban një sasi të konsiderueshme të vitaminave, mineraleve dhe antioksidantëve. Fara chia është e shkëlqyeshme për rigjenerimin e lëkurës, por edhe për djegjen e yndyrës, forcon imunitetin dhe ndikon pozitivisht në organet e tretjes. Nutricionistët pajtohen se fara chia janë një prej gjërave më të mira që mund të konsumohen nëse ndjeni të dobët dhe pa energji, pasi ndihmon në funksionimin e muskujve dhe liron energjinë në trupin tuaj, prandaj përdoret shpesh nga atletët. Kjo farë përmban rreth 37% të fibrave, të cilat ndihmojnë në punën e zorrëve. Dieta ose mënyra sintetike të ushqyerit bazuar në konsumimin e kësaj fare është dëshmuar si e shkëlqyer në parandalimin e kancerit të zorrës së trashë. Por pse fara chia janë të mira për lëkurën, flokët dhe thonjtë? Fara chia përmbajnë acide yndyrore omega 6, antioksidante dhe proteina të cilat janë thelbësore për shëndetin e lëkurës. Studimet kanë treguar se konsumimi i farave chia gjithashtu ndikon në shëndetin e flokëve dhe të thonjve në përputhje me faktin se chia është një burim i madh i proteinave 20%, të cilat trupi duhet vazhdimisht të ketë për të reflektuar mbrojtjen rrënjësore të flokëve. Respektivisht thonjtë të cilat janë bërë nga proteinat keratin. Ato ndihmojnë në humbjen e peshës. Konsumimi i farave chia ndikon në uljen e oreksit, përshpejton metabolizmin dhe aktivizon glikogjenin, i cili është shumë i rëndësishëm për djegjen e yndyrës. Por sa fara duhet hani për të patur efektin? Një lugë e madhe me fara chia në ditë është e rekomandueshme, por jo më shumë se kaq, sepse fara chia përmbajnë shumë fibra, të cilat mund të mbingarkojnë të gjitha këto dhe mund të keni ndjeshmëri në stomakun tuaj. Por si mund të konsumoni fara chia? Fara chia ka shumë shije të butë dhe të këndshme,
ndërsa mënyra më e thjeshtë është që farat i përzieni me ndonjë smoothie ose t'i vendosin në një sallatë, e cila është shumë e lehtë, por mund t'i ani edhe të pastra. Truku është t'i zhysni në ujë për 15 minuta, derisa të rriten në madhësi, që është 10 herë më e madhe se madhësia e tyre e zakonshme. Ashtu si edhe qulli i të shërës, sa më e madhe të jetë fara, aq më herët barku juaj do të lirojë hormonet, të cilat do ju informojnë në qenin të ngopur. Kjo farë do të zhytet në qumësht të kokosit dhe përzihet me bajame ose ananas. Bëhet një mëlsirë shumë e shishme dhe e shëndetshme. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë tu. Farat chia janë ndër ushqimet më të shëndetshme në planet. Ato janë të pasura me ushqyes, të cilat kanë përfitime të rëndësishme për trupin dhe trurin tuaj. Por cilat janë përfitime shëruese të farave chia, të cilat mbështeten nga shkenca? Farat chia ofrojnë sasi të madhe të ushqyesve dhe shumë më pak kalori. Farat chia janë fara të vogla të zeza të bimës Slavia, e cila njihet edhe me bimën e Mentes. Farat chia ishin një ushqim i rëndësishëm për aztekët. Ato i çmonin ato për aftësinë e tyre për të siguruar energji të qëndrueshme. Pavarësisht nga historia e tyre e lashtë si një lëndë dietike, farat chia u njohën si një super ushqim modern vetëm kohët e fundit. Në vitet e fundit ato kanë shërbyer në popullatë dhe tani konsumohen gjërë me ndërgjegje për shëndetin më të mirë. Por mos u mashtroni nga mallësia. Këto fara të imta përmbajnë një grusht të fuqive ushqyese. Një porcion me 28 gram farat chia përmban 11 gram fiber, 4 gram protein, 90 gram yndyrna, 18% kalium, 30% mangan, 30% magnez dhe 27% fosfor. Ato gjithashtu përmban një sasi të lartë të zinkut, vitamin B3, kalcium, vitamin B1 dhe vitamin B2. Kjo është veçanërisht mbreslëndëse, duke pasur parasysh se këto janë vetëm njone si vogël i barabart me 28 gram, rreth 2 lugë fare chia. Kjo sasi e vogël furnizohet me 137 kalori dhe 1 gram karbohidrate të tërheqme. Farat chia janë të pasur me antioksidantë. Një aspekt tjetër të cilën farat chia shkëlqejnë është përmbajtja e tyre e lartë me antioksidantë. Këta antioksidantë mbrojnë yndyrën e ndjeshme në fara nga prishja. Edhe pse përfitimet e shtesave antioksiduese debatohen, ulëntuesit bien dakord që marrja e antioksidantëve nga ushqimet mund të ketë efekte pozitive shëruese. Me rëndësishmja, antioksidantët luftojnë në prodhimin e radikaleve të lira, të cilat mund të dëmtojnë molekulat qelizore dhe të kontribuojnë në plakjen dhe sëmundje si kanceri. Pothuajse të gjithë karbohidratet në këto fara janë fibra. 28 gram në farave chia përmban 12 gram karbohidrate. Me gjitha të, 11 nga ato gram janë fibra, të cilat trupi nuk i tret. Fibrat as nuk ngrisin sheqeri në gjak e as nuk kërkojnë insuline për zbërthim. Me gjithë se i përket familjes e karbohidrateve, efektet e saj të shëndechme janë drastikisht të ndryshme nga ato të karbohidrateve të treqme si nisteshtja ose sheqeri. Përmbajtja e karbohidrateve të treqme është vetëm 28 gram, i cili është shumë i ullët. Kjo i bën farat chia një ushqim makro ushqimor. Për shkak të përmbajtjes së lartë të fibrave të tërheqme, farat chia mund t'i thithin deri në 10-12 herë peshën e tyre në ujë, duke u bërë si gjel dhe duke u zgjeruar në stomak. Teorikisht kjo mund të rritë plotësisht thithjen e ngadalshme të ushqimit tuaj dhe t'ju ndihmojë të hani automatikisht më pak kalori. Fibrat gjithashtu ushqejnë bakteret miqësore në zorë, gjë që është e rëndësishme. Mbajtja e florës të ushqyer mirë me antioksidantët e rëndësishëm për shëndetin do ju japë shumë përfitime. Farat chia përmban një sasi të mirë të proteinave. Sipas peshës, ato janë rreth 14% proteina, e cila është shumë e lartë në krahasim me shumicën e bimëve. Ato gjithashtu kanë një ekuilibër të mirë të aminoacideve esenciale, ashtu që trupi juaj do të jetë në gjendje të përdorë përmbajtjen e proteinave. Konsumimi i lartë i tyre ul oreksin dhe është treguar të reduktojë mendimet e rregullta rreth ushqimeve me 60% dhe dëshirën për të ngrënë gjatë natës me 50%. Farat chia janë vërtet një burim i mirë i proteinave të shkëlqyera, veçanërisht për njerëzit që kanë pak ose as pak produkte vektorale. Sipas ekspertëve,
besohet se faraqiat mund të ndihmojnë në humbjen e peshës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.